Lidhur me këtë, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ka biseduar pikërisht me kryeministrin e Kanadas, Justin Trudeau, megjithëse ky takim ka qenë virtual, pra në mënyrë virtuale, ashtu sikurse vërehet edhe në këtë video, kjo si pasojë e pandemisë së COVID-19, duhet të theksojmë se ky ka qenë takimi i parë dy palësh mes dy vendeve, mes pikërisht administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe një udhëheqësi të huaj. Gjëja e parë që presidenti Joe Biden ka theksuar në këtë takim virtual, ka qenë pikërisht se Shtetet e Bashkuara nuk kanë asnjë mik më të afërt se sa Kanadaja. Kjo është arsyeja pse thirrja ime e parë drejt për drejt si president dhe takimi im i parë dypalësh ishte pikërisht me kryeministrin e Kanadas. Por cilat kanë qenë pikat dhe temat të cilat dy udhëheqësit kanë diskutuar në këtë takim? Së pari, tema e parë ka qenë pikërisht pandemia e COVID-19, ku lidhur me këtë Justin Trudeau, pra kryeministri i Kanadas, ka cilësuar se do të punoj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të kaluar situatën e pandemisë së COVID-19. Një tjetër pikë që dy udhëheqësit kanë diskutuar është edhe përparësitë e politikës së ndërsjellë lidhur me ndryshimet e klimës. Si kryeministri i Kanadas, pra Justin Trudeau, por edhe presidenti amerikan Joe Biden, janë zotuar që të punojnë së bashku për sa i përket arritjes së zero emetimeve deri në vitin në 2050. Ndërkohë një tjetër pikë që është diskutuar mes të dyja palëve lidhet edhe me shtetin pra me Kinën. Biden lidhur me këtë thotë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndihmonin Kanadan të siguronte lirimin e dy kanadezëve të burgosur nga Pekini në vitin 2018 nën akuzat për spionazh. Gjithashtu duhet të theksojmë se në këtë takim udhëheqësit nuk morën asnjë pyetje nga gazetarët, një gjë kjo e pazakontë që nuk ka ndodhur asnjëherë në një ngjarje bilaterale si kjo.